Ukrajin, që e kanë rrahur erat e kohës, poshtima e lumit e vogël, i cili e nda në dy pjesë, ka qendër qytetin e vogël të Lozhanit, ose re barangat e Zvarishtit. Gora, krahindër më të lashta në vende më të mëdha në qarkun e Poçës, ka rreth 60 fshatra me 35.000 banorë. Natyra i ka falur kësaj krahine të rrallë gurin e Kandës, malin e Lenies, Kozelit, Liresin e Bodës, të veshura me blerime tyje, ku rritet dhia egër, kaprolli, kunavja, dheltra, thëllëza e të tjera. Ndërkëm të maleve shtrien pushat e Tiregu, këtu lindën e urritën dhe zhvilluan dhe printarime tire kapedanët Shahin Martratu, Kajo Badjeni, Ismail Dardusha, e të tjerë, të cilët në cetat e tyre mbrojtën vigjelin dhe luftën kundër kushtizve të kohës, ja si shkruajnë poetit Goran Agron Agoli. Se zë do t'një këngë në historinë, si ti mbledh gjithë kapedanët sot, ti ke travëtisur ambështinë, kur plumb i armin kur të si judo. Nga këtë trua u kanë dalë edhe figurat të tjera të shuarat të luftës, si të kitë kononetit. Nën Pashako e të tjerë të artit, kulturës, mbrojtjes, shëndetësisë, shkencës dhe biznesit. Një grup gorarësh të zonave të ndryshme të Krahinës japin opinionet e tyre mbi filmin. Thank you.
të pas pavarësisë më 1912 dhe atë të periudhës së luftës nacional-shlirimtare. Opinione në evoluimin e ngjarjeve në Krahin japin edhe profesor doktor Recep Bregu, Besim Shyti, Zonja Medie Brace, Ferit Senishti, doktor Koçi Betriti, kolonel Agrona Golli, Koçi Tahiri, Zydi Kroi, Seladin Pashalari, inxhinier Shefki Hoxholli dhe agronomi për Pari Magim. Një grup brash intelektual të fushave të ndryshme, japim mendime rreth vitin që të gjithë. Lashtësia, gorë, ndoshta diçka e veçantë, aty ndodhen objekte me vlera të mëdha historike, që dëshmojnë se hapësira kësaj treve ka qenë e banuar qysh në kohët e parahistorike, siç është vendbanimi të ndërtuara me ujë, druri, zbuluar në zonën e Maliqit. Por më gjerë, të ndjekim profesor Bujar Vilja. Primitive, madje venet ashtu quajtur neoliti i hershëm, vitet 5000 deri në 3000 para erës së re. Ekspeditat e arkeologjike në udhëheqjen e profesor doktor Muzaffer Korkutit dhe Francesco Premtit, ja këtu në këtë zonën e Maliqit, të kjo ura që ne shikojmë prezente, dëshmojnë për një vendbanim të hershëm të trejës. Në nësundimin Osman. Në besim dhe një vete, Osman Lente, u detyruan gorën të aqtuajnë krahinë të përusem dhe administrim në vete. Me një shtrirje teritoriale nga Shënauni deri në Poskopoj, me një popullësi prej rreth 75 fshatra, afërsisht me 10.500 banorë. Nga shekulli 18-19, zhvillim të mëtejshme e krajinë e Gorës mori me krijimin e tre qendrave të banuara që më vonë më quajtën qytete, si që ishte Niqa, Shqipska dhe Voskopoj. Jemi në Voskopoj, vëndat të cilë në shekullin e 18 ishte ndër qytetet më të mëdhenjë në Balkan. Për më gjerë, rreth qytetit të Voskopojës, profesor Dori Fallo shpjegon. Jo e një krajnë sonë këtu, por i ka shëgjë, herë a mëdheu të tërë. Për ashtu e si atëre kërë të tjertë me qërë si popull barbar i Balkanit, ose nuk në zirin fare në gojë, ne ju të regojmë, ju demonstrojmë vlera që pati Voskopoja në prej shqivit të 6-15, 14, dhe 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 prish. Ta një kjo qindër ka disa ashtu që u zhvilluar, pëse u zhvilluar. Ashtu e të janë kërësisht të shkurtuar, ashtu e politike, ekonomike dhe geografike. Në kjo i zhvillimi mafë ekonomikë, së dhe një zhvillimi kulturor të mafë. Kështu që u ngrit në 100 fillim shkolla fillore, poshnjore, fillore, të mesme, thuë 1710 është një dy shkolla parabesme, 1710 fenomeni rohë për të Balkanin tipografia, mujnë të bërë tipografi shtypstojnë nga jashtë, e cila shtypte për nevoja, jo vetëm të fejshë, po edhe për nevoja të praktike, dhe të trektisë. Pas taj u arrit në 1718, në 1724, që për mbledhja esenca e gjithë këtyre shkollave, në nëzorin pa atë akademinë e rejtë Voskopojës, e cila ka akademinë e rejtë Voskopojës, pati një influensë shumë të madhe në Shqipërinë e Jugut. Këtu mësoni një vetë nëzënës ka Voskopoja, por edhe nëzënës nga tërë krajinat e Jugut e të Shqipërisë, edhe nga Maqedonia, edhe nga Greqia. Nëzorin nga gjithë i saj, akademia, njërës të të gjuar, së pari, rektorin të doktor Alioti. Në hapësirën e fshatit e në shohim gjurmët e qytetit të lashtë, rrugët e kaldrëmet, kisha e të tjera, atë dhimit e Samaraja, duke shpeguar gjashtë kisha ndalet. Ndodhemi në Bazilikën e Shënkollit, e ndërtuar në vitin 1721 dhe është ndërtuar nga vetë Voskopojarë. Këtu ndodhemi në Shqipsk, fshati i hershëm nga mezi i shekullit të parë, 18 dhe fillimi i shekullit të 19.
Shqipska ishte qytet me rreth 12.000 banorë. Çdo deri Gurino Nastro shpjegon. Të gjithë qendrat e Gorës ashtu edhe Shqipëria do ka historikun e vet. Ja. Kjo është Nica. Edhe ky fshat i hershëm me tradita të njohura, patriotike. Në shekullin 19 kanë qenë qytete me rreth 8.000 banorë. Zoti Andrea Pepo shpjegon. Edhe di mohallë, te kryesi bujtore ka. Rritë shumë kumbla, pestilke. Nica dhe fshatrat përreth, thot Andrea, kanë qenë zone preferuar dhe baze patriotëve të hershëm. Aty ma tanë këti bregu ndodhet shpella e Shahinit dhe ajo e Kajo Bagjenit. Tradita patriotike dhe lëstarase të Gorës dhe Gorave janë të hershme, rëndinë janë kombëtare, Gora e përfajsojnë me qetën e parë patriotike dhe lëstarake të patriotit që ajnë matrasë dhe të Kajo Bagjenit. Kapedan Kajo Babjenjo, pa kur lufto, pa kur lufto, tante more, tante more, tante more, tante more, në gjithë gore, o në gjithë gore, noja i, gore mora i, o more ja i, në këto periudhë ndonë se në sfundimin e të huajve, Gora nxori figura të shquara, intelektualët Theodori Kavalioti, Vosko Plojari dhe Mihail Gora, Shqipskja, të cilët në vitet 1840-1887 në qytetin e Voskopojës ngritën akademinë e parë me funksione përkatësisht drejtorë të zëvendës, ku përveç vendasve vinin nxënës nga Athina, Shkupi, Bukureshti dhe qytetet e tjera. Si pari vendi, si kapedane mendimtar i kohës, shquhej Ymer Ag Bicka. Stërnipat e tij Luiz Karamani me banim në Filadelfia SBA dhe profesor Ali Merolli periodë, në Gorë janë zhvilluar dhe aktivitetet rëndësishme, si që është Komiteti i Fshehtë i vitit 1906, Komiteti Kuvëndi i Qetave të Zbogjit i vitit 1907 dhe veprimtari e aktivitetet të tjera patriotike. Në mëngjes kur janë plot me vesa, do s'ka të bardhatë qupesë, vete me evra që t'i presë. Periuda e rilindjes kombëtare. Historia dëshmon se lufta për lirinë dhe çlirimin kombëtar në Grahinën e Gorës janë të hershme. Kolonel Agrona Golli duke shpjeguar hartën thotë: "Gjarët gjithmonë kanë luftuar për lirinë dhe sovranësi. Janë gjarët ata që i thanë jo vendimeve të traktatit të Shën Stefanit të vitit 1878, i cili kërkonte që territoret e Gorës të mbaheshin në disë fëqinë dhe të shovën. Për këtë, në Krajinën e Gorës u krijuan formacionet e armatosura për të mbrojtë lirinë dhe pavarësinë. Në të kohë në Gorë vepronin 6 qetat patriotike. Qeta e Kajo Babjenit, qeta e Pasho Kolonecit, qeta e Tenistok Lidermenit, qeta e Malkës Varishtit, qeta e Isuf Kretës dhe qeta e Mësen Pirë. Ajo që duhet përmendur është fakti që këto qeta patriotike e kanë zhvilluar aktivitetin e tyre jo vetëm në tërë teritorin e Krajinës së Gorës,
Permandejit janë shtrirë në krajinë atkinje të Mokrës, në krajinën e Parit, në fushën e Korçës dhe fshatrat përreth dhe sësaj, si dhe në zonën e malësive të Lukuqit. Të shqetësuar nga vendimet e Shen Stefanit për coptimin e trojeve tona në krajinën e Gorës, do të butnin figurat të shquarat të kombit, si Barjam Tresova shpjegon. Ndodhemin e 2 vërshë. Tu ka qenë një pik takimi e gorarëve. Gjatë periudës të rilindjes kombëtare, aty të frashemi. Nga Përmeti, që ndroj në Gorë 2 ditë këtu, në fshatin Goqë. Rrugës për në Kosovë, lodhi edhe bëri takimi e parë me gorarëve. Më vonë, në vitin 1878, qetat Kajo Babieni, Ismail Dërdusha, dhe qetat e tjera të qarkut, por edhe nga Gjero Kastra, qeta e Qështi Topullit bëri takimin e parë këtu. Dhe mandej shkuan në fshatin Zboq, ja, një aty ben kuvendin që u quajtë kuvendin Zboq. Aty u marrë vendime të rëndësishme për fillimin e luftës kundër Turqisë. Më vonë, në 1916, Timistokli Gërmenji, këtu krijoi qetën dhe gorarët i thanë, trimi, gjeti trimat në krajinë e Gorë. Gjithashtu, më vonë, gjatë luftës në atësa shqentare, kjo ka qenë një pik takimi për gorarët dhe këshu ka vazhduar. Në këtë vend ku ndodhe munë, i thonin Elisi gorarëve. E ka marrë emrin Elisi gorarëve se gjithmonë në këtë vend gjithëshin gorarët e zonës, të cilët bashkoheshin së bashku dhe ndanin detyrat operative për të bërë luftë ndaj okupatorit. Gorari edhe sot, dit apo natë qoftë, të ardhurin pa e pyetur kush je nga vjen, e pret me portën hapur, e fut brenda dhe e pret me çka t'i ndodhet, veç se me zemër e kënaqësi, me besë e bujari, me bukë krip, por edhe me kulaçe revani, shëndet e dolli. Llambi bushaqi nga Shqipska, bashkë me mishin duke pjekur për mishte do të ngrinte edhe dolli. Tek e qërem plaha, nga Osna e Ali Riza Cenko nga Pyrgu, familje me prejardhje patriotësh, por edhe me traditën e gorarit të mikpritjes, dera për misht dhe të panjohurit është kudo herë e hapur. Ne gorarët, kemi atë saj dilëkën tonë, që kur na vinë miqtë, u hapim derën, edhe i futim brenda dhe ushtrojmë sofër, me sa kemi mundësinë. O me bukë me krypë, me se të kemi shuqyrë. Shqëpia jonë ka qenë mikpritëse, bazë e luftës nacionale që qëllimtare. Edhe i priznin e përqenin me zemër të bardhës. Edhe ka qenë që në kohë, vjeri me Ismail Kemale, me Gani Butkën, me Sali Butkën, me Gani Kolisa të toni. Si që përmëndëm edhe më sipër, krahina e Gorës, krahin formuese me monimi e 520, nuk ishte thjesht dëshire mirë. E Osmanlinëve, por rrjedhoi ndikimi të vlerësimit që vite më parë e kishte bërë heroin legjendar Skënderbeu kësaj treve, ku zonën e Gurit, Kamjes, e kishte quajtur treve të rëndësishme, ndërsa banorët e saj trimat të Besës dhe Buja. Thank you.
Abdul Frashi në verën e vitit 1878 nisur për në prizeren me grupën e tij erdhi në fshatin Goc, dërdush Osna. Në kontakt me fshatarët ai u shpjegon atyre nevojat e bashkimit dhe të luftës për mbrojtjen e trojeve tona. Në vitin 1880 në Gorë pati Gjersim Kiriazi, i cili në vlerësimin për Gorën vënë në duke besën dhe mikpritjen. Ai shpjegon se kishte ardhur koha që shqiptarët krahas pushkës për me vetësinë e Shqipërisë të mbajnë penën, të mësojnë shkrim dhe këmbë. Pas lidhje shqiptare të Prizrenit e sidomos në vitet e para të shekullit 20, krajina e Gorës ishte përfshirë tërësisht në lëvizjen e armatosur popullore. Kështu, përveç qestrës patriotike të Kajo Babjenit, në çdo fshat ishin ngritur grupet armatosur. Në vitin 1906, me nismin e patriotit në zënë në fshat Dradush, në këtë kull u formua komiteti i fshet kranior, i pari organ i filloi në rajon. Komiteti për mëvetësimin e Shqipërisë, këtu në Zboqëm në 1907, do të organizonte takimin e parë rajonal të jugut, ku merrnin pjesë qetat e Qërqisë të Okullit, Spiro Balkamenit, Themistoklit Gërmenit e të tjerë. Lufta antifashiste nacional shlimtare. Në vitet 30, gjendja ekonomike e sociale në krahinën e Gorës ishte shumë e vështirë, por kjo nuk ndikonte në patriotizmin e popullit, i cili kishte parasysh pasojat e luftës. Populli i krahinës priti me i dhërim pushtimin e Shqipërisë nga Italia fashiste. Me 22 nëntor të vitit 1920, mbi 70 rinj bashkë me patriotët e krahinës goditën në luginën e lumit Devol, ushtrinë italiane e cilat rriqej nga fronti i luftës, italo-greke. Në këtë betejë mbetën të vrarë 3 dëshmorët e parë dhe 13 të plagosur. Pas rreth një viti, kur fashizmi trembutonte fitoren e tij në Shqipëri, patriotit e Kiko Loneci në mars të 42-shit ngriti qetën e parë partizane. Ky ishte formacioni i luftës armatosur në qarkun e Gorës. Kolonel Zhdi Krioj shpjegon: lufta antifashiste nacionale qendrare është vazhdim logjik i luftës të lirë dhe pavarësisë të popullit shqiptar. Në këtë periudhë, vitë më të mirë të krajinës Gorës krijuan formacion dhe para antifashiste. Kështu mund përmendim qetën e parë antifashiste me komandë të Kiko Loneci, qetën e dytë me komandant, të tretë me komandant Shaban Zereti, qetën e katërt me komandant Gjeza Stenishin, qetën e pesë me komandant Zale Zvajshin dhe qetën e gjashtë me komandant Nikik Pirgu. Gjithashtu në krajinë e Gorës janë krijuar edhe këto formacione: tre batalione partizane, bataloni Qirimi, bataloni Goropajt dhe bataloni Ali Kelmin. Po kështu në krajinë e Gorës u krijuan edhe dy brigada partizane, brigada e 4 partizane dhe brigada e 9 partizane. Gjithashtu në krajinë e Gorës u krijuan edhe tre qeta të ballit kombëtar. Në këto kushte në fshatin Selc, rreth malit Linë në qershor të 1942-shës, u mbajt kuvendi Beslidhja Goran, e cila do të deklaronte një luftë pa kompromis kundër pushtuesve italianë, dervish mjetari i kujton. Isha në moshën 20 vjetë, edhe në mlodhi të Ikolanece këtu, në këtë vend, ku ka qenë shkolla. Pastaj, pasi në mblodhi këtu, në foli që neve, o dasho fshatarë, të formojme qetën në Kolanecë. Këtë qetë do të formojme, sepse nuk e durojmë do të robërinë. Jam nga Selca Gorës. Papaj më ka tregua se me 16 vjeçorë, në 1922, në fshatin tonë, në familjen tonë, është mbajtë një kuvent i madh i Gorës. Në këtë kuvent, morëm pjesë në rreth 200 vetë, në burat më në zemë më të gjua të krajinë. Kjo mori shumë vendime të rëndësishme, por më kryesori ishte bashkimi gjithë gorarëve në luftë kundër fushëtit tuaj. Për këtë, mori emrin Beslidhja Gorare.
Në fillim të vitit 1923, Kahina e Gorës ishte përfshirë rësisht në luftën nacionale shqiptare. Në çdo fshat ishin ngritur këshillat antifashiste, mbi bazën e të cilëve në mars të 1923, kur Kahina ishte çliruar, u ngrit Këshilli Krahinor Nacional Shqiptar, i përbërë nga 11 anëtar me Kadri Gribeci në krye. Maj të qershorit 1923, erdhi dhe vendosi selinë e tij sekretari i parë i Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Shqipërisë Enver Hoxha me shtabin e përgjithshëm të luftës nacional shqiptare. Dhe luftimet e shumta që kanë zhvilluar këto formacione në krajin e Gorës, në pikante mund përmendim. Prindin që bën trim gorar kundër kolonës italiane që hyn në Gorë. Aksionin e Grabovic, luftën ose aksionin e Moçanit, luftën e Voskopojtin për vete për mbete, qamatosin e milicëve dhe pritin të ure Kovacit, si dhe më të mëdha ngelen operacioni Gjerman i Dimit dhe i qëshojt të vitit 24. Dua me një dhe hema dëgjojmë profesorin doktor Masim Mirsimelani. Dokumenta më të hershme historike që flasin për zhvillimin e ekonomisë bujqësore në Gorë datojnë nga shekulli i 16. Në bazë të tyre, ne vërejmë se pjesën më të madhe të ekonomisë bujqësore në Gorë përbënte blektoria, e cila si duket edhe nga ky grafik, në vitet 1520 kalon dhe dhe 1500 krerë, numëri cili edhe në vitet 60 me zi nuk është arritur. Ndërsa po ta krahasojmë me tokën arë, vëmë re që është e njëjta sipërfaqe pothuajse sa ka qenë në ato në shekullin 16 edhe në vitet 1960. Me interes është të theksojmë strukturën e ekonomisë bujqësore të Gorës, e cila në këto dy grafike që kemi këtu, në grup vitet 1938 dhe 1945-1980, vëmë re që blektoria dhe bujqësia kanë një rol të rëndësishëm, ku blektoria në vitet 1938 dhe një pjesë më të madhe të gjithë elementëve të tjerë. Por jo është masa e dhe bujqësia në vitet 1945-1980, ndërsa elementet e tjerë nuk kanë një ndryshim të madhe. E lidhur me këta është edhe problemi rendimenteve që kanë kaluar në këto vite, sidomos në vitet 12-20 deri në vitet 70-80. Rendimentet janë rritur shumë, sidomos në vitet e fundit të viteve 70, ku patjetër na bie në sy përdorimi i teknologjisë, përdorimi i traktorëve, i kombajnave, gjithashtu dhe i kimikateve të ndryshme. Ekonomia bazë e fratarësisë kësaj treve ka qenë blektoria. Ndodh kështu, sepse si qihet krajina ka një terren në lodhë. Në lulëzimin e qyteteve mjesetare, zhvillimi pati zjarritaria, përpunimi leshit dhe lëkurës, ndërsa në fillim të shekullit të 20, kur në Gorë hyri plugu, pera, pararat e zgjedhura, shartimet e të tjera, burimi të ardhur lindën nga bujqësia. Si që Shqipi dhe vetë është një krajin me teren tepër malor dhe në kohë në Gorari është munduar dhe ka punuar në kushte mjaft të vështira ka zhvilluar aktivitetin tij bujqësore blektoral. Tradita e Gorarit ka qenë gora bujqësore veçanërisht të fruktikulturës, palën me njëra të utilitetit dhe bukës me të cilat siguroi bukën të krajin ndoshta me vështirësi. E zhvilluar në ka qenë
ndoshta kjo sipas viteve në të kaluar dhe më sot ajo ka ecur veçanërisht prektoria ka ecur mirë, por në kushtet të sotme prektoria dhe frutikultura janë dy degët që mund të ecin më mirë në krainë e Gorës. Bujku Gorar ndoshta në të kaluarën siç thashë ka punuar në vështirësi të mëdha për vetë natyrën e kësaj krainë siç thashë. Në vitin pas qlirimit ka bërë një përparim të dukshme në drejtim të kultivimit të kulturës kulturore. U futën veçanërisht ndoshta siç thash në me vështirësi njëjtë mekanike. Tani përmendimin tim si specialist bujqësie në krainën tonë me levardisme të cilë kultivimi i fruktokultura dhe lektoria. Veçanërisht produktet e këtyre kulturave, degve, veçanërisht prodhimi rakis ose i djathit, janë fort në zonën e Gorës, janë të shquar për këtë zonë dhe tregtimi këtyre domethënë do të jetë më shumë leverdi për fermet e kësaj krainë. Mund të çahet në këtë drejtim edhe jashtë, por varet nga kushtet që do të krijohet, qoftë edhe me ndërhyrjen e shtetit në këtë drejtim, për të arritur të konkuroj edhe Gorari në tregun e jashtëm me këto prodhime kaq të leverdishme, kaq të mira. Arsimi dhe kultura. Për më gjerë, rreth këtyre arritjeve flet kryetari i komunës, zoti Fidai Çaushllari, ndërsa për qytetin e Maliqit do të dëgjojmë zotin Gëzim Topçiu, kryetar i bashkisë. Krahas përpjekjeve për liri e pavarësi, Gora ka rritur me vetë edhe në fushën e arsimit të kulturës. Dhe i kolidet me faktin se në të krainë u krijuan tre qytete, nga një të tjetra në tërë tregun e Korçës, të cilat kanë traditë në fushën e arsimit. Prandaj, kjo traditë fillon nga vitet 1700 dhe vazhdon e pasurohet më pas. Konkretisht, në këtë periudhë, pra në vitet 700, në tregun e Gorës ishte 7-10 shkolla fillore, më pas numri i cilave erdhi duke u rritur. Ktu evidentohet periudha e krainës autonome të Korçës, ku në Gorë u çel një numri konsiderueshëm shkollash fillore. Këto shkolla vazhduan edhe më pas, pati një farrënje numri të në vit të luftës antifashizme shqiptare, kurse në bas lirimit, një numër erdi në rriti. Dhe Gora, në këtë periud, kishte 37 shkolla filore, më pas u rrit numri shkollave 7 veçare dhe 8 veçare, si dhe numri shkollave të mesme. Mjafton të përmendim një eveniment që vitet 1956-1957 shënojnë fillimet e gorarve në shkollat e larta të vendit tonë, 7 studente parë nga Gora. Kur sot, kjo krahin, arret 250 intelektual në arsim të lartë, që shtrini të rinë një qëta fushat arsimore, shkencore, kulturore. Po këshu, krahas arsimit edhe kultura morë zhvillimin e saj, qka shprehet, gjithmonë funksion të kohës, në rritje në numrit të patrave të kulturës, shpive të kulturës, dhe reprezentative artistike, folklorike, në sonë. Për të konkretizuar, mund që përmire grafiku, qka të amë, mund të konkretizuar dhe në të apreshë, të cila shprehet e të rinë arsimit në krajinë dhe kohës. Konkretisht, shkollat e para, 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 Në Lozan, nga fëmijëria ime, unë mbaj mend që të parët tanë kanë mbështetur lëvizjen patriotike të krahinës edhe të qarkut të Korçës. Themistokli Gërmenji, për shembull, ka pas strehin e vetë në Lozan.
ai përkrahej dhe ndimoheshe nga Cane Lozhani, ose Hasan Braqia. Gjithashtu Lozhani është shquar për arsimin, dhe në Lozhan, në fshatin Lozhan, në shtëpinë e Cine Braqes, është organizuar konferenca e parë qarkut Korçës e për arsimin. Aty është hapur dhe shkolla e parë nga mësues Nuri Braqe. Në Lozhan gjithashtu është organizuar edhe konferenca e parë antifashiste e gruas, sikurse është krijuar edhe brigata e 9 sulmuese, po në fshatin Lozhan në sheshin pranë kadillarëve. Në Lozhan ka tradita të shquara për mikpritjen dhe për mënyrën e jetesës kulturuar të grave, pastëtia, higjena. Fshati është nga i njohur për këto cilësi dhe për këto tradita. Strelca, fshati i Mafi Gorës, një fshat me tradita të mëdha patriotike. Lidhur kjo që me luftën e Ismail Kemalit, me shpallin e pavarësisë. Është një fshat arsimdashës. Shkolla e parë fillore është hapur në 1911 dhe ka vazhduar pa pushim. Kanë nxjerrë shumë kuadra, arsimtar, oficer, shkrimtar. Evolimi i arsimit dhe kulturës në Krahin do të ishte fusha tjetër ku Gorand do të quanin veten nismetar të përpjekjeve për arsim dhe kulturë në rajonin e Korçës. Në qoftë se në rajonin e Mirditës dhe të Shkodrës në fillim të shekullit të 18, të kishin filluar të hapshin shkollat në gjuhën latine, në Gorë në qytetin e Nicës, Voskopojës dhe Shqipakës, funksiononin nga 2 deri më shumë shkolla, si është Akademia e Parë, 1754, ku mësoni dhe nxënës të nga vende të ndryshme të Ballkanit. Pas një ndërprerje me 3 rekatash, shkollat në Gorë u hapën gjatë viteve 1916-1924 me mësuesit e parë gorar, si Ilias Miloshi, në vitin 1911-1912, ditën luftonte kundër sërbëve, natën ju mësonte shkrim e këndim, djemve të fshatit. Ja edhe mësuesit e viteve të para 1916-1920. Gora me 1925 nga një krahin në fushën e arsimit dhe 90% analfabet, në vitin 2000 numëron 260 intelektual, inxhinier, mjek, oficer, agronom e të tjerë. Nga këta, mbi 15 intelektuale me grata shkencore të fushave të ndryshme, të artit, kulturës, shkencës e të tjerë. Këtu mund të përmendim arkitektin Klement Kolaneci, profesor doktor Rexhep Bregun, dekani Fakultetit të Mjekësisë në Tiranë, doktor Koçi Petriti, pedagog në Fakultetin Histori Filologji e të tjerë. Shëndetësia. Shërbimi shëndetësor në këtë tregë është i lashtë. Doktor Subi Musollari thot, shërbimi shëndetësor në krahinën e Gorës është i hershëm. A i zëfill me ngritje në shërbimeve shëndetësore në qytetet mesjetare Nicë, Shqipsk dhe Voskopoj, më vonë deri më 1925, shërbimi mjekësor kryhe nga mjek popullor. Në mënyrë të organizuar, filloj në vitet 1960, me ngritje në spitalit dhe shtëpisë lindjes në qëndër të Gorës dhe të infirmerive në të gjitha krahinat dhe fshatrat me një personel deri 50 veta, me në krye mjekun e mirë njohur Syria Jahollari, në kujdesin e të cilit shërbimi shëndetësor në krahin pati arritje të mëdha. Shërbimi shëndetësor, thot doktor Bedri Lulja në Voskopoj, vazhdon si më parë, veç se tani i organizuar me bazë komune dhe grup fshatrash. Qëndra shëndetësore Voskopojë, ku jam dhe unë mjek këtu dhe me gjesi qëndra shëndetësore, mbulon 5 fshatra, nga këto, Voskopojë, Shqipska, Kosova, Gjermavi dhe Lavdari. Por në kompërsimë të mamë, ja 3 fshatra shëndetësore, Voskopojë, Lavdari dhe Kroma. Ne këtu jemi në shërbim 24 orë. Në çdo fshat kemi ambulancë, dhe mbulojnë nga një personel shëndetësor.
tani jam duke studiuar antioksidantët, një temë me shumë interes në shkallë të përgjithshme, sepse në saj të përdorimit të antioksidantëve, rritet vitaliteti i organizmit, zgjatet jeta, për të cilën mendoj që të bëj dhe një referat në shkallë fakulteti. Unë jam mjek kirurg dhe drejtori spitalit Korçës për 5 vjetësh. Si drejtor, mendoj që kam punuar mirë dhe gjatë gjithë këtyre viteve kemi ecur mjaft para. Zanafila e qytetit Malijit është e hershme. Flitet për 5.000 deri 6.000 vjet më parë, që në kohën e neolitit. Por konturat ky qytet i ka më vonë, në vitet 50 me ndërtimin e kombinatit sheqerit Mali, që është dhe fillesa i këtij qyteti. Por unë në këtë intervistë dua të them shumë për objektivat e këtyre viteve, vitet 2000-2005. Në bashkinë e Malikit, për cilat mund të përmend. Efektivisht kemi realizuar telekomin e qytetit me rreth 1000 numra, shkollën e mesme të Malikit, që është bashkohore, asfaltimin e rrugëve të dyta dhe rrugëve kryesore në qytet, kemi ngritjen e albapostës në qytet, kemi kopshin e qytetit, dreqimin e qytetit, kanalizimin e ujrave të zeza në qytet, fushën e sportit Malikit, e cilat do që duam që ta futim ekipin e futbollit, kategorinë e dytë, e projekte të tjera ambicioze të cilat bashkia i ka futur në projektet e saj, si rruga për në qendër të fshatit Gorë, që është dhe nisja e kësaj zone, ndryqimin e qytetit, i cili edhe ky është ambicios, por objektiva tona nuk qëndroj këtu. Ato e cilë mëtej, ku duat përmend si objektiva më kryesore dhe projekte ambicioze, shkollën të veçare të Malikit, që mendojmë të afilojmë këtë vit me një vlerë 23 milion, ujësielsin e qytetit, që nga rekonstruksion i brëndshëm dhe për linjat të tjera për të shtuar sasin e ujit në qytet, kurorën e qytetit i cili do të shtoj punësimin e qytetarve dhe si piknisi e fundit hapjen e fronteve të punës për qytetarët e cila është si pika me erët për bashkinë e Malikit. Unë në këtë minjerë kam punuar prej 10 vjetësh. Në këtë minjerë përdoshe Qymë Yrguri, cila përdoshe përteset Malik dhe Korçë. Në këtë minjerë kam punuar rreth 200 punëtorë. Përbëhet nga 18 fshatra të vendosur në dy anë të lumit Devoth. Me i popullsi fillimisht për rreth 7600 banorë, një pjesë e cilëve sot janë larguar në disa qytete të Shqipërisë për një jetesë më të mirë. Gora historikisht njihet si krahim e organizuar nga ana administrative që në vitin 810. Është një krahim me tradita të mira patriotike, ushtarake, lëvizase dhe kulturore. Në Gorë janë ngritur qetat e para që në vitin 1882 me Kajo Babinin dhe më vonë me Ismail Tutjushën dhe të tjerë. Edhe gjatë periudës pavarësisë, krajina e Gorës dërgoi përfaqësuesit e saj në ngritjen e flamurit kombëtar dhe kontriboi për këtë periudhë. Periudha e pavarësisë ka qenë një periudhë ku patriotët gorarë punuan për të hapur shkollat e para dhe për të hapur dijen dhe kulturën. Edhe periudha e luftës është një periudhë e ndritur për gorarët sepse gati gjithë krajina me armën dorë e mbështeti luftën nacionale shqiptare në luftë kundër okupatorit dhe shkuesit nazifashistë. Komuna Pirk përbëhet nga 11 fshatrash me 11.000 banorë. Zona jonë është një zonë me tradita të lashta patriotike dhe arsimtashe. Komuna Dardhas bën pjesë në zonën e sipërme të Gorës. Komuna Dardhas përbëhet nga 9 fshatra dhe më një popullsi për rreth 5.000 banorësh. Është një komunë malore me drejtim ujësor elektoral dhe me pak frutikulturë. Duke qenë një zonë që ka vlera të rëndësishme, për klimën e saj shumë të kështatshme, për ujin e ftohtë,
dhe për vlerat natyrore që ka Voskopoja, është shumë e pranueshme për të gjithë njerëzit. Këtu, ditët e shtuna dhe të diela, ka një lëvizje shumë të dendur të popullsisë të qytetit të Korçës, të cilët vinë kalojnë këto ditë të pushimi në ambientet klimaterike të Voskopojës, sepse shfrytëzohet ajo që thashëm si për qoftë ozoni, që është në përqindje shumë të lartë në Voskopojë, qoftë ambientet pyjore që janë shumë të frekuentuara dhe shumë bukura, por një diçka që i tërheqë shumë vizitorë në Voskopojë janë dhe monumentet e kulturës, të cilët kanë vlera të mëdha. Nderuar pjesëmarrës, veteran, pasardhës të veteranëve, dhe familjeve të dëshmorëve dhe bashkë qytetarë. Nderuar votëri të këshillit të bashkisë së Maliqit, nderuar familja e tetit Kolanit, nderuar votëri pjesëmarrës të këta. Jemi këtu në këtë ceremoni të thjeshtë, kur të një rëndësie të veçantë e ndoshta të vënuar. Beki Kolaneti, i rriturje dhe një huar në dalgën e luftës për liri dhe qlirit kombëtar, në fillim të viteve 1920, në media dhe në ambjente shoqërore do të paraqitet një figure kompletuare. Ja dhe unë, kjo është dekorata që ka plegatitur bashkje e Malishë. Në dy zëte një qinë të ki dole partizan, te ki kolat në pitri momo mërë dial. E në dy zëte një qinë të ki dole partizan, te ki kolat në pitri momo mërë Te ki kolanesi,
jone bukur gora voj vetra deta rite gra e bora y e voj por si drita e ganen por sakua teki kolane. Firma e pijeve alkolike po Gradec me presidente Qerem Ploha flet. Jam nga shtati i Korës, ka vite që kam zbritur në qytetin e Pogradecit, me fillimin e proceseve demokratike, kam hapur këtë punishte, e cila është bashkohore, dhe prodhoj mbi 15 artikuj të ndryshme të pijeve alkoholikeve dhe të limonatave, duke ma imponuar kushtet dhe nevoja, kam qarë dhe gocën për të mbaruar shkollën në lartë. Për inxenjere teknologe, dhe se bashkë me Qupën, që kam këtu, kemi merën bashkë me gruan, kam 20 punëtor të punësuar. U kam ardhur gjithin në ndim kërarve, dhe të gjithë punëtor të kam nga kora. Firma Enigma, me president arkitektin më në zotë vëndit, Klement Kolaneci, zoti Klement Thot. Sistemi ime, cilën si që tashko me shumë arkitekt, ka shumë zonë eksperiencën që unë fitova dhe periudës që kam përnuar jashtë. Dhe kësish kam drejtuar grupe pune, ku përnuar unë arkitekt italian, të cilët i unë i hishme. Të tu kam bëjnë me rekonstruksionin e dy hoteleve në Itali, në Roma, në Torino, abbiamo investito in un hotel di Tomasco, Togo, abbiamo investito in Godino Signor, personaggi privati, che passano in Londres, che io faccio un'esperienza su un suono buco, perché noi siamo in Godino Signor, che per specie, e ci la dovete modernizzare, paio tre, questa cosa. Una pièce investita in e appartamento del bambino in un territorio perfettuoso in casa, palestino, per fine ospitale per rifugiati in Ruanda, in Africa, attualista, perché mi studio un dove contro ambiente, ho pregatissimo materiale per fiorini e bambini, per le viste, per architettura ci fa. Do tjetë shumë shumë rëndësishme në dëmëndoshme të gjithë profesionistë në të fushë. Dhe është një profesion të shumë vëtur, të ndonë shumë të kanë të një që në drejës në ditë në fundë i tjetës i e blekëshë në të profesion. Me president Florian Villa, një ndër firmat më të mëdha në vendin e tregtimit të ekurit.
persona se themelus të kësaj shoqate, edhe do ta ecim drejt gjyrave të parëve. Që të rritim vlerat e krainës, dhe të mos humbasi asnjëherë dhe për asnjë çast dinjiteti, origjina dhe lavdia e shoqatës tonë. Elizaj, manager, and Mr. Florian Vila, president of Levy. Company Levy receiving the Arch of Europe in the gold category. Mr. Ardian Elizaj and Mr. Florian Vila, manager and president. Mr. Adrian Elizaj, Florian Vila, recipient of the Levy in Iran. Gospodin Adrian Elizaj, manager i Florian Vila, president of organizacije Levy. Edhe njeri ju falenderoj. Dhe më shëmero. Firma e ndërtimit Gora, me president Rapush Hoxhalli, e cila në versim të kapitalit konsiderohet e dytë në Tiranë. Për më gjerë, flet kryegjineri i firmës Shevki. Firma Gora po bën gati 10 vjet që është krijuar. Gjatë kësaj periudhe ka zhvilluar një aktivitet të gjerë ndërtimi në fushën kryesisht të banesave. Për këtë periudhë janë ndërtuar rreth 1000 apartamente banimi. Kemi ndërtuar në Tiranë, kemi ndërtuar gjithashtu edhe në Durrës. Firma Gora është një firmë mjaft e suksesshme dhe kjo në saj të politikës së shqitjes së banesave dhe të ambienteve tjera, të cilat në përgjithësi i shqiten nga firma jonë më lirë se sa firmat e tjera. Kjo ka tërhequr edhe klientelen vend të për firmën tonë. Firma jonë gjithashtu ka pas kujdes të madh për çështjen e cilësisë së ndërtimeve. Në radhë të parë për konstruksionin e tyre për të garantuar klientët për cilësinë e banesave për të rezistuar tërmeteve. Kjo sigurohet në radhë të parë duke zgjedhur konstruktorë të mirë fillt që punojnë me norma bashkëkohore të Komitetit Evropian. Gjithashtu punohet me kujdes edhe përsa i përket rifiniturës, duke u plotësuar kërkesat banorëve.
Ne Shoqatës Adetare Kulturore Gora, me njëherë nxorëm edhe gazetën Gora, e cila pasqyron gjithë punën e kësaj shoqate, duke pasqyruar njëkohësisht gjithë historikun, traditat më të mira të Gorës dhe gorarëve. Numri I parë I kësaj gazete doli që në qershor të vitit 1998. Fillimisht doli me një tirazh prej 500 kopjesh, por me kalimin e kohës, me shtimin e degëve të shoqatës në përrethe, numri I saj I tirazhit është rritur deri në 700. Shoqata Adetare Kulturore Gora në kuadrin e kremtimit të pesave jubilare të krainës dhe 120 vjetorit të krijimit të qendrës patriotike të Kaju Babjenjës dhe 60 vjetorit të qendrës partizane të Kiko Lanecit dhe 60 vjetorit të bestidit gorare zhvillon këtu në qendrë të krainës dy aktivitete të rëndësishme sesioni shkencor dhe festivalin e dytë të këngës dhe valet gorare sesioni shkencor e deklaroj të hapur fjalën e ka Zoti Parjan Tresova, kryetari I Shoqatës Gora. Krahimi I kohës, siç dihet, ndodhet mes malësh. Në veri lindje të qytetit të Korçës. Ajo është një ndër trevat më të hershme, me zakonet, traditat e veta, por dhe me rolin dhe vlerat e saj, shërë të frishme për historinë e popullit shqiptar. Kredëton, me emin Gora e jemë të paktën që nga shekulli I parë njerës sonë, përsa si njësi administrative e jemë të emërtuar në disa variante.